Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve në radio-televizionin e Kosovës. Presidenti Avjosa Osmani përmes një deklarate por media ka reaguar lidhur me vendimin e Ministrisë së Industrisë për pezullimin e licencës së Klan Kosova. Osmani ka shkruar se çdo dilemë ligjore lidhur me këtë rast duhet të sqarohet deri në fund nga instancat përkatëse të sistemit të drejtësisë së Republikës së Kosovës. Sipas presidentes, një gjë e tillë duhet të bëhet duke zbatuar ligjin pa ndërhyrje dhe bazuar në parimet e paanshmërisë dhe integritetit. Ambasadorët e Quintit dhe zyra e Bashkimit Evropian përmes një komunikate të përbashkët kanë reaguar ndaj vendimit të Ministrisë së Tregtisë për pezullimin e licencës së televizionit Klan Kosova, duke u shprehur të shqetësuar me këtë vendim, i cili sipas tyre është jo proporcionale që do të ketë pasoja në pluralizmin mediatik në Kosovë. Revokimi i licencës së çdo media është një hap i rëndësishëm që kërkon shqyrtim rigoroz. Liria e shprehjes dhe informimit janë tipare thelbësore të shoqërive demokratike. Presim një proces të drejtë dhe transparent ligjor për zgjidhjen e situatës, thuhet në komunikatën e Quint dhe BE. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka marrë vendim që ta refuzojë ankesën e televizionit Klan Kosova. Vendimi i Komisionit konstaton se Agjencia për Regjistrimin e Bizneseve në shkallën e parë ka vendosur në përputhje me ligjin kur e pezulloi certifikatën e biznesit të Klan Kosovës. Ky vendim nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, po cilësohet i nxitur politikisht. Pas reagimeve të shumë të lidhur me vendimin e Mintit për pezullimin e licencës së televizionit Klan Kosova, mbrëm ka reaguar sërish ministria Rozeta Hajdari. Ajo ka shkruar se në ministrin që drejton është vendosur që të mbrohet rendi dhe ligji për përjashtim dhe diskriminim. Hajdari shton se për rastin e Klan Kosovës, procedimi ka përfunduar dhe i ka bërthirje prokurorisë dhe policisë që të hetojnë shkelje që si pasaj janë bërë nga Klan Kosova dhe nga disa zyrtarë të ARBK-s. Senati Amerikan ka miratuar projekt ligjin e mbrojtjes për vitin fiskal 2024, pjesët e cilit është edhe një trajnim që përfshin Kosovën. Në një komunikat zyrtare të senatorës Shahin, bëhet e ditur se një kontribut i tillë është mëse i nevojshëm, marë parasysh situatën e sigurisë në veri të vendit. Përpjekjet e Shahin janë veçanarisht të rëndësishme edhe në kohën e duhur mes përketësimit të kushteve të sigurisë në veri të Kosovës, thuhet në komunikat. Pas kalimit në Senat, ligji do të merret në shqyrtim nga dhoma e përfaqësuesve. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur pas ditën e djeshme në fshatin Rufc të komunës së Lipjanit, ku tre persona janë gjetur pa shenja jete. Prokuroria themelore në Prishtinë bën të ditur se sipas informatave nga vendi i ngjarjes, dyshimet shojnë drejt vrasjes së dy viktimave nga arma e zjarrit, si dhe një vetvrasje brenda familjes. Së dhënësja e prokurorisë themelore të Prishtinës Laureta Ulaj ka thënë se trupat e pajet me urdhër të prokurorës së shtetit janë dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion, derisa veprimet hetimore do të vazhdojnë deri në zbardhjen e rastit në plotni. Ndërkohë kryeministri Albin Kurti është shprehur i trishtuar pas lajmit për vdekjen tragjike të tre anëtarëve të familjes Bekteshi nga fshati Rufc i vjetër i komunës së Lipjanit. Për te i rethanave që do të sqarohen nga autoritetet tronditje të tilla, lëm boshllok në zemrat e secilit prej nesh. Përmes postimit në Facebook, kryeministri u ka shprehur ngushëllime familjes Bekteshi dhe të gjithë qytetarëve të Lipjanit. Ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve, faleminderit që na ndoqët, mirupafshim.